28.000 maturant u testuan këtë të hënë në lëndën e gjuhës së huaj. 30 minuta pasi u futën në klasa, testi u bë publik në rrjetet sociale. Ministria e Arsimit dënoi aktin, por u shpreh se ky veprim nuk ndikon as pak në proces dhe as nuk zhvlerëson punën e mësuesve dhe nxënësve. Maturantët thonë se lajmin për publikimin e tezës e morën vesh pas përfundimit të provimit. Tani na e than shoqëria që ishin për jashtë pasi dola. Në klasë nuk e, jo, nuk e dini. Jo, unë tani e marr vesh për vete. Pavarësisht kësaj parregullsie, tregojnë se provimi shkoi mirë dhe se pritshmëritë kanë të larta. Provimi shumë mirë. I bë të gjitha pyetjet? Po, gjitha pyetjet i bëm. Si shkoi provimi? Super fare. Shumë mirë, ishin gjëra që ne i kishim bërë edhe më përpara dhe nuk është se patëm shumë problem. I bë të gjitha pyetjet? Po. Kishte kontrole në klasë? Po. Po, kisha masa treve se ishin 5 mësues edhe kameras që kontrollonte gjithkohës. Më 10 qershor do të rikthehen sërish në klasa, këtë radhë për t'u nënshtruar dijeve në gjuhën shqipe.